Muj me thonë një sen që ky sezon ka me konë pak ma ndryshe se sezoni i parë, në kuptimin e mirë, inshallah. Sezoni i parë ka qenë pak ma një drama ma emocionale, pak ma, vetëm pak ma e ka dalshme, kështu me thonë. Synimi jonë është që këtë sezon me pas edhe atë pjesë, po njëkohësisht pak me pas edhe pak një dinamik pak ma të shpejt, një dinamik pak ma të mirë, mos me qit veç fukarallak, po me qit pak edhe sene të bukura, A ka më martu naj kush me naj kon? Mbetet të shihen, mbetet të shihet. Kështu që edhe për zgjedhjen e lokacioneve, edhe në gjithçka jena tu i bo me kujdes. Unë e shfrytëzoj rastin me i falendëru krejt që po na lëshojnë objektet e tyne për realizim, për shembull edhe kjo.